I dërguar ju ka bës për Zerin Stefan Demistura ka shpallur një pauzë të përkohshme të bisedimeve në Gjenevë që kanë për qëllim zgjidhjen e konfliktit civil në Sirin. Duke folur në Gjenevë pas takimeve të, të ndara me përfaqësuesit e qeverisë dhe, qeveris dhe ata të opozitës, Demistura tha se bisedimet do të rinisin më 25 shkurt. Pas javës së parë të bisedimeve përgatitore konstatuam se do duhet shumë punë për të bërë, jo vetëm nga ne, por edhe nga palët ndërluftuese, ka thënë Demistura. Ai ka insistuar se bisedimet nuk kanë ndështuar, por ka thënë se procesi i paqes ka nevojë për ndihmë të menjëhershme nga mbështetësit ndërkombëtar, të udhequr nga Shtetet e Bashkuara dhe Rusia. Delegatët e opozitës siriane gjatë bisedimeve në Gjenev kanë kërkuar që ndihma të në 18 zonat rrethuara të Siris që kontrollohen nga opozita. Damasku ka lejuar disa ndihma në ditët e fundit, por ofensiva e vazhdueshme e forcave qeveritare që mbështetet nga sulmet ajrore ruse ka zemëruar delegatët e opozitës në Gjenev.